Sanduiç, sanduiç buk me byrek. Do vjell më duket. Vetëm burrë ti një byrek të vjellus. Hajde, Flori, Flori, i kafshat. Haje të gjithin, haje të gjithin. Ah, zot ajo shuj! Shuj dur. E deformove llamari. Qa do bëjmë sot do me trave te? Do ha byrek. Nuk do ham vetëm byrek, do ham dhe ëmbëlsira. Sfida sotme e Andale o me 3 me 8 është që të hajmë 10.000. Po, po. E dëgjohet mirë. E dëgjuat. 10.000 kalori. Wow, 10.000 Brenda kalori. 24 orëve. Secili apo? Secili. Oh, oh, Secili. oh, Hemi kos të para. Hajde, shkëm ti hajt, andale! Do filloj me mëngjesin. Mëngjesi konsiston në 8 copa të mëdha byreku. Pra, na bie nga 2 për secilin. Ah, Okej, po. Po sikur mos mjaftonte kjo, do ta shoqëroni edhe me një bukë të bardhë. Ah, buk me byrek. Po bukë me byrek. Si bugaçe Elbasani e la. Ku është Elbasani sonte? Urdhro buka jote. Wow, faleminderit. Po ne kështu ta kishim shumë. dy në më nefs Po në ja një i sekond. Byrek ka kemi jo. Kishin bërë trana me gjithë të bukë. Ishte ata që dërrin Ua, të cepi super palla. byrek. Super byrek të mëdhenj. Ka një pak byreku te nga ne, zemra. Jam, jam. Urdhro byrekun tënd. Faleminderit Desi. Ama se nuk kemi ujë. O kamera, do më ndihmosh, merri copti. E, bravo, ashtu duhet, si gjejteti. Shiko, sanduiç, sanduiç bukë me byrek. Ku kam unë avantazh te byreku, se jam nga Lushnja. Jam nga Lushnja dhe byrekun e kam pikë fort. Prandaj te kjo gara parë të ju. Te dyta nuk e di. Jena gati desi që ke qesën. Do vjell më duket. Vetëm burrë ti një byrek të vjellus. A unë po e marroj byrekun, miq. Miq, shikojni. Në ra gjiza. Me hara byrek. Ka ngele dhe buka. A mund ta bëjmë me spiqe apo këto? Jo t'ja bërë. Tani unë se përfundova dot, gjithën dy byrek, më Kafshata një fundit. gjysë ka përfunduar. Kafshata fundit. Unë po bëj Aldi përfundoi i pari dy byrek, ti? Me shtatzan, ë? Ky që ka shtatzan, pas të përfundu dhe ky Me Flori dy binjak. tek pa e përfundu, ë? Në fundja. Nëse edhe pse si përfundova, unë do mundohem të rikuperoj te sfidat e ardhshme. Që janë? Sfida tjetër? E njëjta sfidë, por vakti radhës. Por vakti radhës. Në Atëherë, orën Andale. Në orën 11:30 kemi sufllaqe madhe me patate dhe salsa. Katër copë totali pra nga një për Nga një. kokë. Këtu e kam ekspertizën unë. Këtu kemi kalori totale 4400 kalori Okej. dhe i bie 1100 kalori për person. Se tani jemi gati. Byrek. Pritër. Pa nervozët gropi! Ore juve. Hajde ka tjetër. Hajde. Bravo, është Kristiani. A farë si na zune ka. Jepi. Jepi. Ku i ke tjerë? Kujdes se na hëngre suflakin. Mos shkoj pari, jo. Unë do t'i marr sufllaqe. Se ti mbush më tepër, hajde. Keni ndonjë preferencë Po, kështu? po, vetëm me Me vetëm me shep. salsë kosi, ka. Ketë me Mbaje, shep. vetëm kenë Do mbaje. t'i marr, do t'i marr njësoj. Jetë Ngrini me shep. nervat. Jo, se shep, jo. Mi sa salsë kosi, ka. Hajde korsi ulnati, ande. hajde ulnati. Si shka? Hajde ulemi. E, a jeni gati më? Sa kalori ka? Sa s'mos kam marrë shepë zemra. Po po gjyshi sufllaqeve. Ngrini nervat. Faleminderit. Vje këtu. Ashtu te. Ah, më kap dridhme. Më kur ishte të vegjël e kishin sufllaqe. Lutem, mos e kam ref... Mos. Apo vjen për pjetë? Po gashtë. Si se kam një ide. Me vërtet fiton kalori dhe mund t'i djegësh në ndërkohë, nuk ndalon njeri. Pra e bën me ushtrim palestre. Dorën drejt para dhe hop. Provoj. Kena bë palestër një ditë mirë Provoj. tonë. Do bëj palestër sot, mirë kur. Unë e kam girën 5 kg shoh. Hajde, jepi. E hana kasa fundi. O, mbyllë gojën, mbyllë, nuk quhet. Mbyllë. ah, Oqe, oqe. Ja, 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 bravo, bravo. Okej, kosti i dyti. E, përsëri e njëjta O prapë renditje. një renditje. Po çfarë bëjmë burr? Hajde, Flori, Flori, i kafshat. Haje Po, të po, gjithë gjithin, Hajde, haje të gjithin. Desi, haje të gjithin, haje të gjithin. A është shumë i madh. Ma po merr në mend. Vërtet? E po tregoj fort Çuna pra na se je i dyti në vitje. shpëtoni. Je i dyti do do të luftosh. Çuna na fort. shpëtoni. Do të luftosh fort. Tani ne do të bëjmë një pauzë, normalisht të mbledhim pak vetë do të tresim pak ushqimin, që mund të jetë diku te 60 minuta ë, ose diçka. Si me që të tavuat. Jo, jo, se është gabim, bëjmë pauzë pra. Tani do vini me mua, do bëjmë ca ushtrime palestër i tretim këtë që hëngëm. Hajde. Jo, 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 Të ça pauzë. lutem, të lutem, jo, jo, pauzë, pauzë, pauzë. drejt. Çau, çau. Shi bie Ushtrimi në parë, Hapim një Tiranë. këmbë këtu dhe një këmbë tjetër kalojmë. Ua, Flori. Të hapur të këmbëve që bë kere Flor Thoma. Kalo këtu. Një këmbë aty, një këmbë këtu. Hajde. Hajde. Bece. Një andi, një andi. Jo, unë Desi se kam, pyeta. opa! Bravo! Desi shko... Ngë hajde. jepi. Ville, ville, ville! Ville byreku, ville! You're Hajde. here. There's... Nuk më nxë. Po futu, po. Po, nuk s'ka që marrë. Do them unë nuk nxem, po nxem po se. Hajde, jepi. O Kostian, e deformove llamarinën, o Ka vlla. se ka E një fiks. Ka sekond. fiks të këtu. Para se të ashtu, nëse kjo prishet mbajë përgjegjësi. Jepi kosti. Çoje! Çoje! Ah, do ta josh ujë! Çoje E dur! deformove llamarinën. O, na, na, ju. Bravo! Bravo! Vje. O, i tash më la karoshi, i kes, më. Edhe kjo eca mirë, nuk ta bëri shumë keq. Na ngel vetëm cheeseburgeri tash. Jo, se këta e shajnë Bëri me cheeseburger. djathtë, çoj me djathtë ecim mbarë. Faleminderit. O, qa ere kam sa të mirë. Do doja shumë ta kisha stomakun bosh edhe t'i haje. Urdha. Një gjë që unë kam kështu pip, që mund ta pi kështu. Mund të më ketë rënë rrugës, mund ta pish me gisht. Para se të hani, tregoni strategjik pipën mund ta përdorni për nxjerrje kalorie, shita. O sa e mirë duke. Po nxjerr kaloritë. Ku janë nisur e no laj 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 çobani Në stanë të çobani të vendo laj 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 çobani Unë ka stile i lash byrekun dhe sufllaqin që të haja këtë super cheeseburger. Rrini tash, e, rrini, gjë më të mirë lat pa hëngër, rrini se u pushet. Ti mirë e ke, por nuk është se ishte menue çfarë do ti më hëngër, ishte detyrim me Po hëngër. pra, ishte detyrim. Jepi, O vlla, nuk mund të barazohem me ha. ju tash. Unë s'mund të ha, nuk mund të marr. Ju kalu dy provat para më të vështirat me byrek, dorëzoheni për gjysë kafshat. Sa gjithë ka shatë më bërë? Shumë. Pa pa ke për të humb. Oh, Tani do humbasësh. Po këto tjera çfarë janë? Regjia të lutem, na Çfarë prezanton futën? pak. Ah, po këto duken më të mira. Këto duken më të mira. Çe këto? Këto po. Për këto ja vlen me thënë drejt. Duhet ta mbarosh atë me kalu aty. Me rregull, me rregull po desh. Nuk mund të marr. E shef çfarë taktike isha me e qoftën e parë? O vlla, nuk ka të marr për kokë të gjithë, për kokë të familjes i kam është e mirë në Për lesh. kokë, jo vete. O du të flej gjumë. Ore s'mund rri më amër, në shtëpi jam shumë keq o plak. Kjo është e gjitha te çështjet e ushqimit fizik. YouTube stimulon Do të bëni? Të bëni budalliqet, Hapje mbyllje ushtrime. Shikoni, hapje mbyllje, ndërkohë që hani dhe digjni, digjni 10 kalori dhe merrni 1000. Madje madje edhe një tjetër mund ta kisha ngrënë prap. Po nuk ka problem. Manipulova, i bëra të duken sikur, "Ah, po ja, po ja kaloj Dejsit, po kaloj më mirë se Dejsi, po marr më shumë se Dejsi, po ja prapë, si dhe bam bam. Tani tregohet si ta Nuk e di vërtetë. ku po fiton ti me një vakt ngrënë, po Kushta të lutem. Ke kam ngrënë ngrënë vetëm dy vakte, dy diçka, i vakte, ca shpirt, të lutem, burgeri. nuk po nuk po la kthyre me ujin. Por edhe vesh. Se edhe ty të të viza, edhe ty. Po, dorëzohet burri me dy raund, Ne do, këtë kosti, lidhje. Me Si tre. po tre, tre, se përfundoi tretën Po, prapë fare. dhe tre po. keqja. O, Kosti. Se përfundoi hiç E tretën. harrove vesin e vjetër Kosti. Do të kërkosh të ditë, do kërkosh. Zirë ditën, luan. Jo, jo, unë Kur të të vi Ke dhe uria dy raunde, për por dhe ushqim, dy do të kanë ngel. Nuk, nuk e di I dot. pizza i Kur ëmbëlsirë kapi uria kanë ngel. prapë. po. O Kosti janë zirë luanin, Kosti janë. Qiti luanin. Njoftoj dikush Ua. Do ikësh dhe ti me të? Për që kisha ik, po duhet luftoj deri në fund. Kostian Qerazi eliminohet pra. Kostian e së Shisa i ka mur Ciao. xhepat, ka fut petullat për ma vonë. Pse mungojnë petulla? Bjeri këtu. Bjeri këtu shpejt. Tën tën tën. Si si e Tregojnë. Si ti është vaj. Është vaj këmzor çfarë po ndodh këtu. E gjeti banjë Kostian. Ose më nuk ha Jo. atë ëmbëlsirë pastaj patate. Pse? Flori. Ish më ndalon mua burr. Shife. Haje Shife. Ja, ja. Ja patatja ashtu. Edhe hahet prapë, shife. Edhe unë do të bëj konkurrencë El Flora Babi. Jepi. Do në gjoga Patrino di Lezha. Nuk mund ta pranoj vendin e dytë kur. Pas ke rënë pak fuqit kohë dhe fund. Kur? Çka se veni dytë jam unë. Sa? Do se veni parë me atë ti. Soy el fuego que alma cat. Tani siç e pa Kosti iku, Nejmi ngopi çika Aldi, me zashën e ton kam. Flori qëndron stoik akoma, Do ka t'i ha përzi këto. patate me Do t'i ha, donuts. do t'i marrë vetë, do t'i ha. Tani kemi darkën kryesore, që është pizza çuna, pizza familjare dy copë katër djathra. Dhe ne kemi ardhur në vendin që gjithë Tirana din se pizza pa të njëri pa E, Laguna. e, Laguna. Shkon, shkon do ndalosh te Laguna për një Laguna pizza. për një dieta. pizza ndalosh për sot. Gati jam, jam gati. Dhe përveç darkës kryesore që janë pizzat, kena dhe ëmbëlsira, kena akullore, A se mirë. kena kaj ëmbëlsirë të përzgjedhur nga vetë Laguna që janë super të mira dhe i dini ju. A dhe Kështu tortë që- besoj do të ketë. Pa dhe tortë, dhe tortë me çokoladë. E di çfarë pëlqen? Po, jam gati. Se po vjen duke u bërë më ëmbël kjo. E, pra, e, e, pra, na iku, na iku Kostiani u bë më ëmbël me të thënë drejtën. Sepse po afrohemi, po afrohemi fitores. E, pra, Fitorja e. është më Po, Bravo Aldi. Po ne një thamë. Alamet pizza, po bese, wo, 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 të lutem, të lutem regjia. Falni kështu e, tepsi më të vogël, nuk ishte. Kjo Mos ishte më keni, e vogël që mos u keni gjen. ngatru tepsinë e bakllavasin në pizza. Ua, Mbaj dorë. ua, të lutem, të O lutem, zot, o zot. të lutem. Tet sop. Jo, në vërtet përballoj, po direkt të pikë. Shumë e mirë plak. Për zotin, shumë e mirë. Jo, shumë e mirë. është. Mirë na ngop. Shumë e mirë, po puna është që kjo s'po vete me stomak. Kjo po vete deri këtu ku mbaron. Ku ne mbaron fytyrë. fyti se nuk shkon në stomak. Tu ne në fytër, plak te e kalu në fytër. E të bë. Të bë ka përdirjen deri këtu. Nuk shkon deri në fund. Po si kollishin se po del sufaqe. Sa të afër është, ka ikë shumë larg. Prej ta përzi pak stomakun se du që s'byreku. Ua. O, të lutem, të A je lutem. normal o burr. A je normal meriton, a je normal. Problemi është që vetëm kur i shohim aty dhe mendojmë që kemi akoma përpara. Unë do të eksperimentoj, unë do të përdor një Chicken teknikë. burger me noshtë, Jo, s'kena mo, jo, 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 si du ma. Nuk ka, nuk tolerohet kjo punë. E, kemi ngrënë Shumë mo. mirë që e ke bërë, po jo. S'mund të ta kthej, po. Pak e të e se merr Kostiani. Unë jam të bë një hile. Shh, Bani sekretu. Shh, Unë po bëj një hile. Shpresoj që nuk ato bë Flori me desin. As pak më. Çfarë ndodhi? Hajde si nuk e kemi më. Shpresoj të mos më shohni. Shh. Sweeper, mos e na por sweeperi. E sarire. E bom, bem, oh. Wow! Tequila. Mandini shtullës e sarile. Mandini shtullës tequila Na përzive, me. E zhyt kjo. Tani, çohemi edhe bëjmë pompa. Duhet ca pompa për 10 kalori. Lori kujdes o vëlla se po vjen me. Opa, 5 minutes later. Erdhi momenti të provojmë përsëri ëmbëlsirat, sepse ne do t'i prekim edhe ëmbëlsirat normal. Për marova. E marove? Po. Prit për Flori se sa janë ngule më vëlla. Po sa e mirë. Apo për ty sa herë të janë ngule është maro. Ta dije ti, se është muhabet. Gjithë sekreti është mënyra si e trajton. Nëse e trajton si ushqim, bie rënd. Nëse ti e trajton si një flutur që e kape duke fluturuar dhe nuk e ndjeroj shumë. Jo! Jo! Jo. Am dale. Prap. O, mos ja pus një kot, o plak. Sa kalori kanë, fal vjeti drejtër. Alienët janë prej vërteti, kam taku unë. Mos ka vetë se mund tavolinë me ata. Tre alienë dhe unë. Dhe kam taku, kam bë muhabet, një orë muhabet me ata. Bota u shkatru 2012. E di unë, e kam pa këtë muhabet. Është i qyrë si se hara, pjesën tjetër tortës se ba, pas kam qetë e harë dhe unë. o. Qa Po beno? ka të ushqimi si alkooli, po zuri. Dhe dashuria është si alkooli, po Ah. zuri s'te lëshon. Dhe ishte e mira të qeni çift një jetë. Ja, këto që kemi lënë në gjysmë, gjysmë kjo, gjysmë kjo, i mbaron të gjysma jote tjetër. Ua, seriozisht e. Ha? Jam një moment Por, më ndarë. por, nuk ës. Oh, Oh, marum. ah, nëna ime. Po, ua po merr mend për zotin. Mos Po, merre më. Po s'disha, sot s'kam vdek. Oh, atë Shipe, S'kam po të vdek. punosh me logjikun e ktheva kullorën në formë të lëngshme. Oh, Atë Flori, më po. duk si me qenë të më lëviz të në trupi, si me qenë të më rrëtullu Do bëjmë mirë të ato lodra që rrotullohen. Jo, jo, se ta të Po ngel atje. Po mos me loni pra që kena Po qa marru. pra, shifini pak se jena lodh du hangër. Ju lutem njerë. Po na ka ngelur çuna edhe Që tu sfida thon? e fund, na ka Jo, ngelur. kemi prapë nuk mbaron. Pa tu fol si pianist, më me vdekshin gjithë. Na ka ngelur sfida e fundit. Gjim deri në shtëpi ku e kemi. Sfida. Na jeni sfida e fundit çuna. E cila është? Ama. Snacksat. Jo. Ne kena mbledh aq kalori tani, na kanë mbledh edhe ca për me kap 10 mishin. Ua! Ato kanë me rrëzu fare. Kështu si që jemi të vdeka çohemi, Qohemi. me gjithë respektin. Që ishte i dashurum një gjithë, darkë po, shumë e pizza mirë. Zuar. shumë e mirë. Mirë Shumë e mirë, shumë e mirë kjo. Goca, shumë e Po, mirë po. ky lotus. Qaj. okej. Ku jemi? A se erdhëm. Hajde se erdhëm. O, sfida funit. Unë kam kalu vështirësi një herë. Kujdes se ki harë proteina. Era parë dhe e fundit që e bën. Ua, jo. Po kjo është sa një dita bashkë burr. Ua, të mu duk si vizitat e datës 1 janar. Kur Po, për shkoshim qa? te tezja. Për çfarë harë gjumë se nuk ka nevojë se ne do ikim shpejt. Atëherë me gjithë kameramanët tani e lodhur, ne do fillojmë t'i ham gjitha këto më shpejt duke i marrë një nga një. Një. Dy. Okej, haja burrë, greta vetë o burrë në lera. Ah, Mos më lha marrë. Ato më ka koka, normale me s'ka kopa. Ko... Qa po na më ba? na ka ka buka. Andale! O çuna, qa mendoni për femrat materialiste? Ore, Po shumë janë këto Unë kam hëngër gjys tasi me patatina. Edhe me se na tha regjia, Flori ka 7000 kalori, Kam 7000 Aldi ka kalori. 6500, unë kam 6200, Kosiani se merr kërkush parasysh. Ndihem shumë emocionuar që kam dalë i pari në këtë sfidë ushqimore. Bravo, Flori. Gjithmonë ka qenë ëndra ime që të haja kaq shumë ushqime. Si dikush që bën palestër, më nuk mendova që do e marrë. Shiko, nuk e kam nuk e kam prishur muhabetin kaq shumë me ushqimin, po Sa që? duhet ndonjëherë. E për ego çfarë s'bën? Madje madje kam dëgjuar që farat e kungullit shërbejnë për të rritur. Anën psikologjike të njeriut. Ah. Mm. Okej, provoje. Nuk ja dola dot të poshtja Florin si i mrekullueshëm. Ti je i dyti dhe ke mundësinë për dali pari nëse ha un po ta le tavolinë. O Flor, si tu deko burr. Mm. Ça, ke gjithë xhirimin që bë, si ka mundësi që e përballon burr. O Flor, ama do vjell për zot. Do vjell, rri, rri. A gojën aty. Ça është drejt ajo? Hape gojën. Jo. Rri. Hape gojën. Ma futem home. Ándale!